Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Nëna ime, pasi u thirë zani i sabahut, piu disa ilaçe. Unë i tregova se nëse i pi këto ilaçe në këtë kohë, ajo detyrohet që ta shlyej këtë ditë. Përgjigje. Nëse i sëmuri konsumon ilaçe në Ramazan, pasi të hyjë koha e sabahut, agjërimi i tij është i pavlefshëm dhe jo i saktë. Ndaj, detyrohet ta kompensoj këtë ditë në një kohë tjetër. Hoxh, Muhamedi ibn Salih el-Uthejmin.